Në dyvjetorin e saj në treg, kompania telefonisë lëvizshme Eagle Mobile veçon Shqipërin si një treg atraktiv të sukses shumë si porta vet me hyrëse në tregun e Europës juglindore. Në prezentimin me këtë rast drejtues të saj u shprehen se në të ardhmen do të rriten shërbimet ndaj klientëve. Kompania e tretë e telefonisë lëvizshme Eagle Mobile në dyvjetorin e saj në tregun shqiptar, cilëson të suksesshme punën e bërë deri tani dhe shesh Shqipërinë si portën hyrëse të investimeve në Ballkan. Drejtues të kësaj kompanie në një konferencë për shtyp, thanë se Eagle theu monopolet dhe solli konkurrencën në tregun shqiptar, ndërsa shfaqen edhe sfidat për sa i përket shërbimeve në treg për vitin 2010. Kryt viti i konkurencës së madhe, mbartja e numrit dhe teknologjia 3G janë projekte të rëndësishme që duhet të zbatojnë. Dhe jemi gati për këtë teknologji dhe mbështesim shërbimet moderne që sjell kjo teknologji për Shqipërinë dhe shqiptarët. Drejtues të tjerë të kompanisë për Europën juglindore thanë se Eagle do të vazhdojë të sjell fjalën më të fundit të teknologjisë dhe oferta për konsumatorin shqiptar. Kompania numëron sot rreth 630.000 abonentë.